Aferdita Demoku jep lajmin e zi, humb personin e shtrenjtë. Këngëtarja e dashur për publikun Aferdita Demoku ka ndarë me ndjekësit një lajm të jetë të trisht. Përmes një postimi preks në rrjetet sociale, ajo ka njoftuar se motra e saj ka ndërruar jetë, duke shprehur dhimbjen dhe mallin e pamos për humbjen e saj të parakohshme. Ikja jute e hershme motër, sot na këputi shpirtin. Ke qenë ëngjël për të gjithni, ke ditur të japësh vetëm mirësi dhe dashuri. Do të kujtojmë për herë me mall dhe krenari. Shpirti yt i bardh pushoft në paqe, ka shkruar Aferdita në postimin e saj, shoqëruar me një fotografi të motrës. Ngushëllimet e sinqerta për Aferdita Demokun dhe familjen e saj, u preht në paqe shpirti i motrës së saj. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin ton.